Shifrat e papunësisë në Shkodër kanë rënë në muajin shtator në krahasim me gushtin, shprehet kështu drejtoria e zyrës së punës në Shkodër, Roza Fazmiani, që shton se numri kërkesave për punësim është i lartë. Për pjesën e papunësisë, them që shifrat këtë në muajin shtator kanë rënë, ka një rënje, rënja nuk është e madhe sepse ka një lëvizje, ka që kanë dalë pa punë, ka të rikthyer në punë që i kemi rikthyer në programe, por shifra është shumë e ulët se sa në muajin gusht. Numri i qytetarëve që vinë në pranë zyrës punës për të kërkuar punë është i lartë. Më them se domos të rit, por jo vetëm, më thon, kërkojnë punë dhe siç ju thash, nuk është se këtë fillim sezoni, po themi vjeshte, shifet një situatë e mirë. Vendet e mira që mund t'i quajmë ne, do të thon, në pjesën e qoftë në pjesën e turizmit. Vendet e mira zihen për një herë. Kemi edhe vendet, më thonë, që paraqiten, jo agjent shitjet e tjerë, më thonë, janë vendet që zhjen, dhe vendet të cilat ka vendet të lira dhe vazhdojnë të jenë për gjithë mujen dhe ne nuk parim të gjemë punëtor, janë vendet në fasoneri në profesionin qepës. Kjo është një pozicion që tregu nuk po nërshon, faktikisht nërshimi i madh do vinë me rritjen e pagave që vetë subjektet mund të bëjnë në këtë profesion, sepse vetvetiu tregu e kërkon. Ajo ka një thirrje edhe për të rinjt. Ne jemi në procedurë për regjistrimin e gjithë punëkërkuesve të papunë që kanë mbaruar dy vitet e fundit, më njerëz që kanë tërë muajt e fundit ose një bachelor ose një master dhe bëj thirrje që të vinë të regjistrohen gjithë këto ish studenta, vinë të regjistrohen në zyrat e punës për të përfituar një stazh, një praktikë profesionale pranë subjekteve dhe pranë institucioneve publike. Do të thonë ku e kanë ato më dëshirë, sipas thojë të profilit që kanë mbaruar degën. Duke qenë se ato nuk kanë asnjë eksperiencë pune dhe janë për herë të parë në tregun e punës, mund ta marrin si një eksperiencë pune dhe fillimin e një zanati ku ato më vonë mund të punësohen. Qoftë kjo në institucionet publike, qoftë kjo në subjektet private. Kështu që të rive i bëj thirrje që të vinë të regjistrohen, ndërsa subjekteve, qofshin këto fizike, juridike apo institucione publike, kanë mundësi të aplikojnë në Albania për të kërkuar praktikant stazhier, cilët zyra punës i mbulon me 6 muaj pagesë, që është gjysma pagës minimale. Siç dihet, tashmë pandemia ka dhënë një efekt tepër të madh në largimin e shumë qytetarëve nga puna, sidomos gjatë kohës së karantinës.